أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه العزيز، قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى آخر السورة. فلنجمع الآخرين تتمنى الله جل شأنه الصلوات والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن شيئا من جل وعلا شو متفهمين في شوق تيسي شر بس نجد أن بيجد الله شر بس من ذلك إذا نجكين. يمنا ناطنا جزء شوق تيمو أنت ورد رمضان. جزء كارو جزء دجال جزء تيمو أيف. Ashtu si që po e vrej, ka fillu kjo muaj i bekuari Ramazani, por po e vjen edhe fundi. Është nata më e katërt në këtë dhjetë të fundit dhe sipas argumenteve të saktë është nata tek. Në Ramazanin e kaluar kemi folur si ka përgjithësim nga surja El-Qadr, kemi folur për natën e katërt në përgjithësi, ndërsa sonte do të flasni këtë temë, por nga një këndvështrim tjetër. Do të mundohemi të shkoqërisim mësimet e porosi edukative nga nata e katërt, me të vetëm qëllim që me kuptu madhështinë e kësaj nate, me tregu që nuk është natë e zakonshme, nuk është kurse natat e tjera të rëndomta, të thjeshta, por është natë e veçantë, natë ku ka shpërlimet të veçanta të spërstërmazurën nga Zotë Gjellewale. Rasyje, nuk është vetëm natë thjeshtë e shpërlimet me paramenci, por është natë të cilën përshënë në vete porosi dhe mësime edukative, të cilat, dhe thotë, i ajapi, vlerën e kuptimi më shumë të natës e kardi. Prej mësimeve që mund t'i shkoqisim, blizë dhe shkurtimisht, dhe sa t'i mbuën e mështë të rëcis, nga natë e kardi është, se kjo natë është nata e një libri të përsosu, libri cili nuk ka mangësinë të, libri të cili është original, që është ka zbrit nga Zotë Gjellewale, libri të cili nuk ju kanë ndryshu asë që që nga momenti i zbritjes nga Allahu Azza wa Jalla. Për të cilë është libri përsosu dhe i veçantë, nuk ka pas libri të tillë para prak, asë nuk do të ketë libri të tillë para prak, o fjallë të pas ti, o fjallë të përkurmarë i famlamë. Andaj, kjo natë në mëson që në këtë natë ka fillu të zbres një libër i tijë për të ndryshu rjedhorën e njerëzimit, për të ndryshu kukurin e drejtë të jetës dhe për të nëzirë njerëzim nga erësira në drejtë. Për të sfjohë Allah Azza wa Jalla, tha, inna zelamu fi lejletin qadr. Ne kemi shpallë Kur'anin në natër e katërit. Inna zelamu fi lejletin mubarak. E kemi të kërëhanë në njënë të përgatë që më shkële për natën e kadrit. Andaj, kjo është aje natë. E të sinin Allah Azza wa Jalla shfilloj shpallin e këti libri famlarë. Libri cili nuk ka dushim tërë. Libri cili u zonë për atë që është e mëjë mira. Libri cili është full e të gjitha librave që jëllorë. Libri i cili dhe thotë i sfidon dhe thotë të gjithë shkencëtarët, të gjithë njerëzit me mrekullin e ty, thjesht libër shëmbullëtyr e lartë, me plët mësime, me plët shembuj, me plët gjëra që e stimulojnë logikën e shëndosh për të dashtë atë, për të kuptuar atë dhe për të punuar me të. Andaj, me mësimeve edukative pra, është që kjo natë me qohët, me gatuar përshëtia saj, me zbëjtjen e këti libri famlar, Kur'ani famlar, pra libri cili ka gjithë të karakteristikët të veçanta që është përzuës për të dërëshën e daluës i të mirës nga e keqa, e keqja përzuës për kërën e drejtë, libri që nuk ka dyshim të, libri që është i pandë në shushëm, libri që është shurujtë është në këtë ditë. Për të suja pra, si mi parë është që këtë natë zbriti dhe një libri tilë nga Zotë Gjellewala si një hedije për këtë kumentë Muhammedit a.s. dhe e që është karakteristikë se edhe Kur'ani është vullë e të gjitha libra e shërëvore, edhe pejgamberi është vullë e të gjithë pejgamberve.
që nga zbëjnë që duke të pasim më liber, po dhe pejgamberi, se nëse më është pejgamberi i fundit që është dërgu dhe nuk do të ketë, më thot, liber më pasim. Në shdo pretendim, eventual, se ka pejgamber tjetër, pas pejgamber, se ka liber tjetër që i pas më ajtë, është pretendim i rrem, është në njështë të pekullume e pasër dhe dënumët ligjërisht dhe vësit nga feja Allahu Azze o Gjenni. Mësimi i ditë është, nota e katrit në avon që t'jemi krenarë dhe normalisht të ndihem krenarë dhe të kemi privilegjë, të ndihem vjetën të privilegjuar që jemi pjesëtarit të umetit. Për para njëtën kalumën, kanë jetu ma shumë se na, kanë jetu ma gatë se na. Dhe normalisht mundësia për të bëri badet e ka qenë më e mundshme dhe ma e lëgjimë se sa mundësia jo. Jeta këtë umetet e di më është 6-7, që të pare si jo. Dushë nuk është e kalonë këta ulejë që nuk është nuk e kalonë është në shtasë 5-10 apo 6-10. Më rëndësi është, jetojnë shkurt, por Allah nga rahmeti ti që e ka për umetin e Muhammedin a.s. ka bërë që popoj dhe kalu, që ka njëtu shumë ma shumë se na, e që është rafti i mund e rëzëm, ka jetu, do thotë, ma shumë se 1.000 vjetë, nëse ka qenë imam poqë, me ka me rëzutë 950 vjetë. Lëvejt e sa ka pas a i hapsirë, me bu mirë, me full mirë, nësë ka qenë me ka me rëzutë e gjelëvarë. Andaj, a kena mundësi në marritë, do thotë, atë a kena mundësi me ka rritë vetët ati, e popoj dhe ti, u metër ti nuk kena mundësi. Dhe Allah nga Rahmet i Madhë, që e ka për Mëmetin e Muhammed nga Zëzëm, ka për që në tjetojmë shkurt, mirë më mund mira, edhe në shkurrime të jarrim, ato që ka njëtu, edhe më shumë se një vjetë, një mi vjetë. E dhe ta Allah me ka këmëcu për mes kësaj natë, natë se kate që shpreshon të jeshtë fonte, të jetë fonte, që për mes një natë, ma rritë mirën e i badetit, që e këpot dhe 83 vite, e 6 muja po, ka 84 vite. Gjithashtu, kjo natë më mëson rëndësimeve që nga duhet me dash kryusin tonë. Ky kryuës i cili mëshira ti ka përfshirë të gjë. Ky kryuës që mëshira ti e ka këtë e kalu hidrim e ti. Ky kryuës që e ka mërë gjithë të privilegje. Ky kryuës i cili është falës me tonë falje. Ky kryuës i cili është pranuës i pendimi dhe tonë pendimi. Kryuës i cili e ka mërë shansë të urlishtë për të gjithë të sukseshëm. Ki kryuës pra duhet që të duhet nga rrëmë të ti. Nëse falejet në kadri hajru në elfi shërë, nata e kadri është më me mërë, se sa nata nëse se sa një një muaj. Nëse ka thëmë i dhe kumë e allot, me në kam e lejet në kadri, i menë në ahtisebe në ufi lëmë në kadri në mëdërë, ku shari në të rekatët, edhe që avron me namaz, i badet, në bini dhe shprejës, kur një nga allot për sotjen, Allah për jafon që nga të ka i tha për nga mire, nëse nëzërnja Rasulullah, nëse arrinot në katët, qëka të thonë? Tha për nga mesa, nëse arrinot në katët, kuli e rajshë, kuli e rajshë, Allahume i në ka thunë, të hekul arfë, fahma ni, o Allah, ti e falës, e në falën, falën mua, anda i këtë doa, shpeshtone sonte, rruku, seshte, në lutë që i bojmë, e për shtëpit e juaj, ku të që jeni, nuk e shku shtëpit, Barcelona me flej, shëzore edhe thoni këtë doa, pa të shkore, po Allah, tje falës e do falët dhe më falë mua. I dhe shtu prejtësime të kësaj natë, të veçan të është, se është natë e të dashme tonë, atë të që Allah i ka qurë në rujtë, atë me lepi dhe zbu që në vala. Që shdo njeri ko 4 me lepi, 2 me lepi i ko me nxjes të dhjes dhe 2 ko natës. Atë të me nxjes të dhjim e mazë dhe sabat, edhe njoja dhe ka rëgjallë me shku që ka mund t'i mirë, njoja dhe ka shmojtë. Dhe thot, me shku që ka mund t'i keqë, pas ta i ndurohen me mazën e gjindis, vi me lejke të natës. Dhe të zonjë i ndurë 4 me lejke, që i e gjithdojnë punë të tina, dhe ka me lejke speciali që e rrujnë, dhe thot këtësit edhe nga melodë. Dhe si Allah fatë të nesërën me lejke, u rruhu fije më i dhe në bimi kulli dhe më. Këtë natë zbresin me lejke, edhe me lejke shpiti vestik, Gjibrili al-Islam, për shdo që që se ka sërkuar, dhe tu Allahu të rekonë përdejnë në Gjurilit, se ka se këdhe e ka përmenë dhe që masë për melekër të tjera. Gjithashtu, premësimeve që i marmi për kjeron të është se natë është natë e poqës, është natë e mjësis, e mjëqenjës, e qëtsis,
i fëll, dhe dhe Allahu kërën dhe është poqe dhe në takimin e sari. Aja përcime që e marë në është se nga kjo nëtë kuptojnë se përqarja, fitë në janë, mesin e njerëzë, familjës, sushrisë, po është hato e madhe. Allahu nuk e donë përqarjen e rëmë këti, dhe kjo përqarjen, mesin e familjës, sushrisë, ndikon që me vuhë për e qetin nga Zotin e Luarë. Para me ndoni, pejgamberin ka dalë me gëzim i ka thonë xhamatit kur është nota e katërt saksisht. Edhe i ka pa dy njerëz duke i shtyr llafën xhami, duke u grit, duke folur me tekimin e komit. Nga skena që e ka pa pejgamberin ku ndi shumë keq, thot e pata në kohë më ka thonë për notën e katërt, por për posh ke skenë xhami, humbi. Andaj humbi për e qetë i kësaj, për shkak, vetëse kam bisedu njerë në gjakike të ekipinë, unë e komirë të ekikeqë të ekikeqë. Dhe dhe sa keqë që nga përsharja, dhe si Allah thumë, valet të me zehu, fëtëshenu, vëtë dhe bërimu, mos me u kina mama së kamiri, mos u përqani, mos u fjallosni, mos u ndani, nga se kini me u fuqi, bëni sa për një qitre, duroni një qitre me dhe nga sa Allah për në dëndarë. Dhe dhe fundit është, nata e kadrë përpësimeve që në mëson është se është nata e kolegjimit të vetë vetës. Nëse këtë nata nuk arrim e kolegju vetër, atër ku kema arrim. Allahu fiha ju fraku kullu amri hakim. Në këtë nata, Allahu azotim e zgjirë gjdo qëshin e mënyrë të prejë, në mënyrë të sakë. Andaj vendosja vetit e përrem, që sonë dhe pra me zgjirë të lashtë të tua, raport me Zotit, prektoj Zotit që i kemë mori këthy, kemë fillu namazin, kemë agjeru, prektoj Allahu që këpillu në gjënohet, dhëtë gjënohet, prektoj Allahu që kime folj me filanin që slet, kime zgodë të dorën në ti që sta zgodë dorën, jeshtë me zgjirë qdo të lashtë që ki, me steje e dhe Zotit që një mërë, në të shqyë kështë kjo nga mësime dhe porosime dhe shumë të natës kare. Të arrinë shumërimin gjitante kësej nate, edhe një rëmë dhe dhe mundohëni me e thëmë këtë doa sa ma shpesë që mundëni, Allahume inë ka afuhun, tuhitu l'afë, fa afuani, se dhe rëmëshqit po Allah, ti e falës, e do falën, më falë mua. Allahume falë kreve, velhamdullahi rëmë dhe alimin.